emri mëshirë, ja sot neve na duhet muslimanëve ditën e sotit më shumë ti as e kur. Atë që është të përjetu sot bota, për mes luftrave të ndryshme dhe refugjatëve cilët kalojnë gjithdo sekundë për skejneve këtu, më shumë ti neve na duhet mëshirat tjetë prezente në mesin tonë, se asë njëherë tjetër. Nëse do njëni prej nesh, ka pas andër, kom qef me pas arab, me më taku, me e pa, që i shot e ka shmit mja pa, sot e i shef, a thua ka mëshirë kjo ndajtjene, Allahu fuqi plot, uap, e prunit që pruni zoti, a i po kalem për skejt derës tonde. E ta shti, me sjelit e tua, se shka i duke bëti, kjo është ajo cilin Allahu fuqi plot, neve është të nasë përvu, sa na kemi mëshirë, sa njerëzit kanë mëshirë, kur bota, jo islame, Europa, po i hapë dyrët në përgjësi shtetet, për t'i pranu këta refugjat, po të reagojnë më mëshirë shumë se në, bota islame, me miliarda, miliarda dolar hargjojnë mërenda muajit, nuk kanë hapë asë një derë për këta refugjat, edhe të shkojnë ku dojnë le të shkojnë. E mazane, na i shofim në internet, fëmija i fundosër, fëmija i mbitëm, fëmija i ngulfatëm, e tjetër, e tjetër, e tjetër, shka më mazë shofim, e kejtë kjo, shka ku e asaj që besimtari ja kanë bëllë derën besimtari tjetër, sepse a i po frikësohet, se nëse a qelë derën, a i do të rria aty. Nuk re, se cilë e ka djekë e vendlinjën e vetë. Ku me ditë, ku me e majtë, në hotelin matë mirë, a i nuk re, a i ka mu këthi në vendin e vetë, ku qëtësohet situata. E kjo, shapo e shohmin situatën e sodit, në botën islamem, vërtet është tragjike për asë dhe tjetër, sepse mëshira është duke mungu në shumicën e besimtarë. Nuk për ishtin këtë menifest në shumicën e besimtarë. Edhe ta musliman, edhe në vendin tonë, që janë duke u përjetu, ose janë duke përjetu, këtë situatë, vërtet është diçka e cilë Allahu fuqi plot neve në ka që, vetëm e vetëm për në pa mëshirën tonë se sa e kemi. Aja Allahu e din shumicë se na sa kemi mëshirë. Po tash donë dëshmi, donë argumente para tjerve, dikun a i del boja krejt. A i s'ka pasish, po kejt i del boja, se qka bon me ta. Diku qeter është i vendosër, edhe nuk përzit në ato punë, në ato farë krime, në ato farë trafikime që mund, se cili ta bëjmë në këto, po në nuk e bëjmë, sepse e dim që këto në endalon feja, në endalon Allahu fuqi plot. Mbi gjitha, ata janë musliman, po dhe nëse